Hulumtimet e publikuara nga organizata Global Energy Monitor treguan se Kina ka 180 gigawatt energji diellore në ndërtim dhe 15 gigawatt energji të erës. Kjo e qon kapacitetin total të erës dhe diellit në ndërtim në 339 gigawatt, dukshë më shumë se 40 gigawatt në ndërtim në SBA. Studiuesit numëruan ferma diellore me një kapacitet prej 20 megawatt ose më shumë, të cilat ushqehen direkt në rjet. Kjo do të thotë se sasia totale e energjisë diellore në Kin mund të jetë shumë më e lartë, pasi fermat e vogla diellore përbëjnë rreth 40% të kapacitetit diellor të Kinës. Gjetjet theksojnë pozicion udhëheqëse të Kinës në prodhimin global të energjisë rinovueshme në një kohë kur SBA-ja është gjithnjë e më shqetësuar për kapacitetin e madh të Kinës, veçanërisht në industrinë diellore. Kina ka parë një bum të energjisë rinovueshme në vitet e fundit, i nxitur nga mbështetja e fortë e qeverisë. Xi Jinping, presidenti kinez, ka theksuar nevojën për forca të reja prodhuese cilësore, një slogan që nënkupton dëshirën për të zhvendosur ekonominë e Kinës drejt teknologjisë dhe inovacionit. Ndërmjet marsit 2023 dhe marsit 2024, Kina instaloi më shumë kapacitete të prodhimit të energjisë diellore sesa në 3 vitet e përparshme dhe më shumë se pjesa tjetër e botës së bashku në 2023-shin, zbuluan analistët e Gjem. Kina është në rrugën e duhur për të arritur 1200 gigawatt kapacitet të instaluar të energjisë erës dhe diellore deri në fund të vitit 2024, 6 vjet përpara objektivit të qeverisë. Vala e ndërtimit garanton se Kina do të vazhdojë këtë kryesoj në instalimin e kapaciteteve për përdorimin energjisë erës dhe diellit në të ardhmen e afërt, shumë përpara se pjesa tjetër e botës, sipas raportit të The Guardian.